Përmes një letre, ministri i jashtëm i Rusisë Sergei Lavrov i kërkon Shqipërisë të deklarojë qëndrimin për çështjen mes Rusisë dhe Ukrainës, duke i sjellë në vëmendje kartën për sigurinë evropiane në shkruar në samitin e OSBE-s në vitin 1999 me thelbin se siguria është e pandashme, pra e njëjtë për të gjitha vendet anëtare të OSBE-s. Kremlini zyrtar kërkon një përgjigje të menjëhershme dhe konkrete për pozicionimin e Shqipërisë. Ne duam të marrim një përgjigje të qartë për pyetjen se si partnerët tan e kuptojnë detyrimin e tyre për të mos forcuar sigurinë e tyre në kurrizë të sigurisë së shteteve të tjera, në bazë të përkushtimit ndaj parimit të sigurisë së pandashme. Sa synon konkretisht qeveria juaj të përmbush këtë detyrim në aspektin praktik në rrethanat aktuale? Nëse e refuzoni këtë detyrim, ju kërkojmë ta shprehni qartë këtë. Letra u dënua nga ish-kryeministri Sali Berisha, nga foltoria e kuvendit e ai cilësoi një shantazh të paprecedent dhe kërkoi reagimin e menjëhershëm, jo vetëm nga qeveria, por edhe nga parlamenti, me miratimin e një rezolute në mbështetje të Ukrainës. Letra është një fyrje dhe kërcënim për çdo shqiptar dhe është vjedhoi fund e krye e kapitullimit, targatit të Beogradit të Tiranë, Edvin Krishtaq Rama, Rusia, piqe të shkatroj NATO-n, dhe vendi vetëm që ka heshtur si fije barit ndaj këti shantazhit pa shembull është një vend antar i NATO-s, por një vend që ka një qeveri të drejtuar nga një argat i Beogradit, vasal i Aleksandar Vučićit. Një ditë pasi ambasada ruse bëri me dije se letra i është dërguar ministrisë sonë të jashtme, qeveria ende nuk ka një qëndrim të saj.